Mirëmëngjes për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në këtë transmetim të drejt për drejt. Do t'jeni shoqërinë time deri në orën 13:30. E nisim këtë transmetim me Shtypin e shkruar, më pas për të vijuar me edicionin informativ me lajmet kryesore. Nisim me gazetën shqiptare si fillim. Titulli kryesor i kësaj të përditshme: hipoteka, procedurat e reja për të marrë Shtypi, dokumentat që duhen për të aplikuar marrjen e certifikatës së pronësisë, si bëhet aplikimi për kërkesë për regjistrim, bashkim dhe ndarje pasurish të paluajtshme, tarifat për çdo shërbim në zyrat e regjistrimit. Është ky titulli kryesor dhe listën e plotë e keni në faqen 6 për dokumentat sa i përket pra aplikimit për marrjen e certifikatës së pronësisë. NATO merr vendimin, investim 50 milionë euro, ndërtojnë bazë ajrore në Kuçov. Ish komandanti baza e Kuçovës do të sjellë turizmin ushtarak. Kryeministri Edi Rama diskutime me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për modernizimin e forcave ajrore. Ministria Gjashka nisin brenda vitit, në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës shqiptare. Shqiptarët marrin drejtimin e trafikut të kokainës në Holand, sfidojnë makromafian, çfarë thon agjentët në faqen 8. Operacionin me Malia i sekuestrohen 1.5 ton kanabis dhe 16 armë zjarri pranë shtratit të lumit Vjosa, në faqen 9. Samaje Mohamadi Mat dëshiron të më kthej në një sklave për mullahët e Iranit, letër e hapur në faqen 12. Kontrata e generalit që largoi francezët nga Shqipëria, kush ishte klauzola për librin e Kadares me films 66, ekskluzive zbulohet dokumenti i vitit 1982 për realizimin e filmit italo-francez në Shqipëri, në faqen 10 dhe në faqen 11. Ndarjet Kosovë-Serbi, Berisha del kundër, Hashim Thaçi akuzon furnizove Miloševićin, në faqen 4 dhe në faqen 5. Në rubrikën Në suplementin Milosau, sot do të mund të lexoni cili ishte Paul Gazulli, humanisti e ambasadori Gjergj Kastriotit në Raguza dhe Itali. Vjojmë më tej, dje marrë nga Europa e Lirë, financimi nga organizatat dyshimta ka prodhuar imam radikal nga Taulant Qenaj. Opinioni i ditës vjen në faqen 21 nga doktor Jorgji Kote, kryemodeli sjelljes politike. Këto ishin titujt kryesor të nderuar shikues të gazetës shqiptare. Nga gazeta shqiptare do shkojmë tek një tjetër e përditshme këtë radhë, është radha e gazetës Panorama. Fleta Street Hado, pensionet si vërtetojnë vitet me dosjet para 94-s, nga dosjet e humbura të vitet e punës, pa dokumente, kreu i ISSH flet për sfidat në lidhje me pensionet, problem periudhat para 1994-s, në faqen 7. Strehove Bin Ladenin e dhe naft Miloševićit, Thaçi shpërthen kundër Berishës, Klosi presidenti u nxitua. Berisha me përfaqësuesit e Preshevës, pse jam kundër ndarjes së kufimve, Milo Thaçi po teston opinioni, në faqen 2 dhe në faqen 3. Nga kabinat pa banjo të vipat të blokut e turistët lindor, si bëhe plazh para viteve 90 tek Iliria. Si u projektua plazhi ngjitur me rezidencat e udhëheqjes komuniste, nga faqja 13 dhe në faqen 18. Historia e bazës me 200 avion, NATO merr Kuçovën, Rama baza e para ajrore në Ballkan, në faqen 4 dhe në faqen 5 të gazetës Panorama. Programi i ri, shkolla nis më 17 shtator, të gjithë drejtorët në testim, në faqen 6. Kapen 1.5 ton drog, gjendet arsenal me snajper dhe kalashnikov në Tepelen, në faqen 8 dhe në faqen 9 detajet e operacionit. Plet besnik Mustafaj, Thaçi po mbron tezën e Serbisë i rënduar psikologjikisht. Vath në vesh nga Edmond Tupja, në titullin Përbindshat, do të mund ta lexoni këtë shkrim të plot në faqen 21 të gazetës Panorama. Kompromisi i dhimbshëm ose rihapja e çështjes së Kosovës nga Islam Lauka. Mban titullin Opinioni, në faqen 23 do të mund ta lexoni të plot. Transparenca e kontestuar e policisë
Një tjetër opinion ky nga Pëllum Bërnako do të mund të lexoni të plot në faqen 23 të gazetës Panorama. Këto ishin titujt kryesor edhe të gazetës Panorama, të nderuar shikues. Nga gazeta Panorama ne do të shkojmë këtë radhë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës Koha Jon, cila sot hapet me këtë kryetitull: Plasherri Thaçi Berisha. Presidenti kosovar akuzon Berishën pasi ish kryeministri me të drejtë e këshilloi të jetë i kujdesshëm si furnizues i makinerisë serbe të luftës në vitet 1992-97, si dhe strehues i kriminalit të luftës dhe vrasësit të shqiptarëve Arkanit. Nëse në tavolin diskutohet korrigjimi apo ndarja e kufijve, kjo është një çështje që prek të gjithë kombin shqiptar, ndaj për dy shtetet, diplomacitë zyrtare dhe politikanët në Tiranë dhe Prishtinë. Është koha të kenë një qëndrim të përbashkët. Kjo është më e pakta që mund të bëjmë, sidomos duhet i vëmë drynin gjuhës së drujt dhe masakruese. Në faqen 3 të gazetës Koha Jon, Ministri Aulta Gjaçka, NATO do të ndërtoj bazë ajrore në Kuçov. Në faqen 8 dhe në faqen 9, Albana Vokshi, arsimi në situatë dramatike, 133.000 nxënës e student braktisin shkollën në faqen 2. Luciano Bocci, kur qeverisje PDPS, koha për protesta ka ardhur. Raporti i vlerësimit Standard & Poor's, kritika e qeverisë shqiptare, kujdes me PPP-t, në faqen 2. Ish ministri Pascal Milo, ndarja e Kosovës është ide e rrezikshme, në faqen 6. Marrë nga Corriere della Sera, prestigjioze italiane, plazhet e Shqipërisë, destinacioni i ri i turizmit europian, në faqen 12. Lufta nis me serbët e mbaron mes shqiptarëve nga Shtypi. Një analizë kjo e cila vjen në faqen 7 të gazetës Koha Jon. Me të përditshme në Koha Jon kemi përfunduar këtu, të nderuar shikues. Do të shkojmë këtë radhë tek një tjetër e përditshme, është radha e gazetës Sot, titulli kryesor i kësaj të përditshme. Fatos Klosi, ata që emëruan Llallën kanë nisur të shqetësohen. Ish kreu i akuzës do t'i marrë me vete, ja pse gjyqtarët nuk e duan dosjen Hajdari. Washingtoni jep alarmin, 1 në 3 gjyqtar ka mbi 250.000 euro pasuri, shumica i bëjnë pazaret në zyrat ku bëjnë gjyqet. Arrihet marrëveshja me amerikanët, NATO do të ngrej bazë ushtarake në Kuçov, blindohet territori shqiptar. Ja si u ngrit baza e Kuçovës dhe ndryshimet që do të pësoj. NATO do të rimëkën mbushtrin shqiptare, do pësohet roli i Italisë dhe i Turqisë, në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës Sot. Politikanët refuzojnë të paguajnë gjobat për fshehjen e pasurisë, ndërhyn përmbarimi për 260 raste. I LDKP hap dosjet për krerët e politikës, në brendësi të gazetës Sot. Banka e Shqipërisë akuza bankave për pastrim parash, 10 banka në listën e zezë për transferta të dyshimta në 2017. Në faqen 10. Dokumentet e CIA si nisi hapjen drejt të botës demokratike Shqipëria më 1984, Enver Hoxha i druhej lëvizjeve të Beogradit, SBA skeptike për Ramizalin, në faqen 12 dhe në faqen 13. KPK më 10 gusht mbyll fazën e parë të vetingut, ja emrat që do të kalojnë në sit në shtator nga kandidatët e kushtetueses të krerët e drejtësisë, në faqen 4. Tensionet në Kosovë ndezin politikën shqiptare, Berisha del kundër ndryshimit kufirit, Thaçi kujton lidhjet me Miloševićin dhe Bin Ladenin, në faqen 9. Pra pas skenat e shtyrjes KLP, gjyqtarët e prokurorët frik nga survejimi dhe kontrolli i llogarive bankare, në faqen 4. Presidentët pengojnë progresin, futbolli shqiptar ka nevojë për një strategji kombëtare, zhvillimi nga shoqëri reli, në faqen 20 të gazetës Sot. Në fund shohim komentet dhe analizat në gazetën Sot. I pari vjen nga Bardhyl Bejko, veting politik, vetingut në drejtësi. Një stol mes pallateve për të moshuarin dhe nënën me fëmijë nga Artan Duka. Nga Malinda Bushja, kush po i lodh shqiptarët? Gjitha këto komente analiza do të mund të lexoni në faqen 16 dhe në faqen 17 të gazetës Sot.
Ishin këto titujt kryesorë sa i përket kësaj të përditshme të nderuar shikues, nga Gazeta Sot do të shkojmë të radhë tek e përditshmja tema. Titulli kryesor i kësaj të përditshme tha që Berisha furnizoi me naftë Miloševićin, strehoi Bin Ladenin dhe Arkanin, spionoi UÇK-n, mediat e Zenit e të Partisë Demokratike sulmojnë presidentin e Kosovës në faqen 4 dhe në faqen 5. Është ky pra titulli kryesor i kësaj të përditshme. Çfarë po ndodh me Babalen? Pse hesht Basha? Çuni i Fariu trondit qeverinë e Rama, rreth shtatorit do të bëjmë aksion të fuqishëm opozitar në faqen 6. Rama jep lajmin e mirë, NATO do të ndërtojë bazë ajrore në Kuçov, 50 milion euro faza e parë. Gjashka vlerësimi madh për forcat e armatosura këtë vit fillon në faqen 3. Dosier Rudina Xhunga, dëshmi nga viti 43 kur anglo-amerikanët bombarduan Tiranën, dëshmitarët e rrëfen për masakrën e panjohur në faqen 10 dhe në faqen 11 të gazetës Tema. Kablogramet tha që vlerësonte Berishën si kërcënim për Kosovën në faqen 4. Analiza nga Artur Ajazi, sikur Partia Demokratike të ishte më shumë demokratike në faqen 6 dhe në faqen 7. Jaris sqaron propaskenat e ndryshimit të kufimve në Kosovë nga antena brenda familjes. Hashim Thaçi nuk gënjen për Berishën, por për vete. Mban titullin shkrimi nga Merobazi, do të mund ta lexoni të plot në faqen 8. Sali Berisha në shtegun e Gjarprit nga Andi Bushati në faqen 8. Adriatik Lalla nga jahtet luksoze tek Paçja e Pilafi. Një shkrim ky nga Alfred Peza, do të mund ta lexoni të plot në faqen 9 të gazetës Tema. Ne brezi i dal nga Furnella me vajguri. Një tjetër shkrim ky që vjen nga Artan Fuga, do të mund ta lexoni të plot, po në faqen 9 të gazetës Tema. Dhe këtu kemi përfunduar edhe me të përditshmen tema të nderuar shikues. Këtë radhë do të ndalemi tek e përditshmja më e madhe sportive në vend. Është radha e gazetës Panorama Sport. Osmani brekti Skënderbeu në Durrës për 30.000 euro. Goditja e madhe e Teutës merr mbrojtësin që u bë telenovel në Mercato. Flamurtari insistoi por Korçari zgjodhi ekipin e Bledi Shkëmbit në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës Panorama Sport. Partizani dhe Kuksi duan Benjaminin e Diego Maradonës. Sulmuesi 20 vjeçar nigerian Kuti Ademola kërkohet nga dy klubet e superiores. Legjenda e futbollit e Argjentinas ka qenë promovues i teatrit pasi e ka trajnuar tek Al Fuira në Emiratet e Bashkuara Arabe. Në faqen 5, Kamza godet në Mercato, firmosin Teqa dhe Orelesi, pritet plaku, vlera në treg, nga e para në superiore, Tirana është në top 3. Në faqen 7. Kuksi, Zaria, rinovim automatik, Gjitësia s'kush nuk ikën në faqen 4. Dëmtohet Sadiku, rrezikon disa muaj jashtë, sulmuesi e pëson me miqësoren e Levantes, mjekët lëndim serioz në gjuhë në faqen 12. Paga deri në 2 milion lek ja kushtit tek vllaznia në faqen 9. Nga Juventusi, rikthimi i hidhur, Bonucci sherr me tifozët në faqen 13. Milani synon Taren për të afruar edhe Savic në faqen 15. Martinez lën e hije Icardin, gol fitoreje me Lyonin në faqen 16. Sot Chelsea City, por Superkupa trëmb Guardiolën në faqen 20 të gazetës Panorama Sport të nderuar shikues. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor sa i përket të përditshmes më të madhe sportive në vend. Dhe ndërkohë do t'i rikthehemi përpara se të ndahemi edhe një herë në fund gazetës shqiptare për të parë titujt kryesor të kësaj të përditshme. Hipoteka, procedurat e reja për të marrë tapi, dokumentat që duhen për të aplikuar marrjen e certifikatës së pronësisë, si bëhet aplikimi për kërkesë për regjistrim, bashkim dhe ndarje pasurish të paluajtshme, tarifat për çdo shërbim në zyrat e regjistrimit. NATO merr vendimin, investim 50 milion euro, ndërtojnë bazë ajrore në Kuçov. Kryeministri Edi Rama, diskutime me Shtetet e Bashkuara për modernizimin e forcave ajrore, Ministria Gjashka nisin brenda vitit në faqen 2 dhe në faqen 3 të gazetës shqiptare.
Shqiptarët marrin drejtimin e trafikut kokainës në Holand, sfidojnë makromafian. Në faqen 8. Sekuestrohen 1.5 ton kanabis dhe 16 armë zjarri pranë shtratit të lumit Vjosa, operacioni në Memaliaj. Gjitha detajet do të mund të lexoni në faqen 9 të gazetës shqiptare. Somaje Mahamadi Imad dëshiron të më kthejë në një sklave për mullahët e Iranit në faqen 12. Kontratat e generalit që largoi francezët nga Shqipëria ekskluzive zbuloi dokumenti i vitit 1982 për realizimin e filmit italo-francez në Shqipëri, kush ishte klauzula për librin e Kadares me films 66 në faqen 10 dhe në faqen 11. Ndarjet Kosovë-Serbi, Berisha del kundër Hashim Thaçit e akuzon furnizove Miloševićin në faqen 4 dhe në faqen 5. Cili ishte Pal Gazulli, humanisti ambasadori i Gjergj Kastriotit në Raguza dhe Itali. Financimi për organizatat të dyshimta ka prodhuar imam radikal. Marrëdhje nga Europa e Lirë nga Taulant të Qenaj, do të mund të lexoni të plot të shkrim në faqen 22 të gazetës shqiptare. Opinioni i ditës sot vjen nga doktor Jorgji Kote. Në faqen 21 do të mund të lexoni të plot në titullin Kryemodeli sjelljes politike. Këto kanë qenë titujt kryesor të nderuar shikues sa i përket disa prej të përditshmeve shqiptare. Ne ndërkohë këtu do të shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare. Rishemi vetëm pas pak në orën 8:30 me edicionin informativ.